Gazetari Frok Qubi ka lëshuar akuzat të forta ndaj dyshes Meta Berisha. Teksa ka komentuar shkrirjen e LSI-s dhe krimin e Partisë së Lirisë, Qubi i kujtoi Metës se ndryshimi i emrit dhe logos së partisë nuk i fshin dot mëkatet e ish-presidentit. Në një intervistë Qubi zbulon emrat e bujshëm që janë hequr qafe nga politika, duke i nxjerrur në shesh të gjitha. Pse e vrau Meta LSI-n? Nuk ka ndodhur si me vrasjen e Dritan Priftit, as si të ambasadorit Qazim Tepshi. Ajo vrasje ishte ashpër dhe vetëm me një kafe, ndërsa kjo është tjetër gjë. Është e njëjta vrasje si ndarja me gruan, a nuk qëndroi Ilir Meta 5 vjet sa i ndarë dhe i pandar me Monikën? 5 vjet Monika nuk ishte zonjë e parë, shpesh deklaruan se nuk jetojnë në të njëjtën banesë. Shpesh bën filma si opozitare dhe kjo është sjellje tipike e spionit të sigurimit. Shikoni praktikat e Stasit në Gjermani, po ju sjell një tregim të shkurtër. Një grua tregon se si u shkatërua kur zbuloi se burri që donte, po informonte për të. Ende e tronditur nga kjo tradhti, ajo më vonë zbuloi se një tjetër mik i ngushtë i saj po e spiononte gjithashtu. Një burr në seancë tregoi se si qëllimi i tij për t'u larguar nga vendi ishte tratuar dhe kështu që në vend që të dilte, ai u fut në burg. 10 vjet më vonë me marrjen e dosjes Stasi, ai zbuloi se personi që e tratoi ishte e dashura e tij. Monika dhe Ilir nuk besojnë njëri tjetrin. Ai ishin të dy spion, besoi se po, apo veproni që të mos kapeshin gjatë transaksionit të financave. Këta njerëz e futën në krizën e mosbesimit gjithë shoqërinë, shtetin dhe individin, tha ai. Madje gazetari i njohur tregon edhe një bisedë që ka pasur me Azem Ajdarin, i cili sipas tij ishte në dieni se do të eliminohej nga Sali Berisha. Nuk jam prokuror, por jam dëshmitar dhe prezent në Vlorë. Atje u vran dhe u plagosën qindra nga Berisha. U sulmuan edhe me armë kimike, shpëtuan për fije. Nuk isha dëshmitar vetëm në zhdukjen e Remzi Hoxhës, pastaj isha i pranishëm kur e gjetëm të vrarë Aliukën gazetar, kur shiki Berishës sodhi bombë te Vefa dhe vrau katër e na burgosi të gjithë gazetarëve brenda natës. Dëshmitar kur Azemi mbylli në shtëpi në grevurie, e më thoshte jam këtu se po më vret Saliu, por o do ta vras o do të më vras. Dëshmitar dëgjua si Metës kur donte të vriste Begetin për 2 milion euro. Dëshmitar kur shiki urdhëruar nga Berisha më vrau para syve Gjovalin Çekinin në Shkodër, edhe një herë tjetër po hym në pyllin e numërimit, shkruante mi gjeni. Atë kisha një grusht të randet i bia këti mali që nuk dëgjon, do me thonë ligji, tha ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.